tani që po futesha në skenë përveç Gjitë Mary Mongës, më zonë sytë edhe Gerardin, atë personajin e çuditshëm nga Shkodra, atë që hanë të farë gjithë ditës dhe nuk bënd të asgjë. Nuk e di farë se për çfarë ka ardhur sot, po e thrasë një herë. Geri! Eja, Geri, eja. Moj ty. Qa po bon? Farat, po e... Qa, na, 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 qa bon, qa bon? Ta po e ta mëri, ka të qojmë shpimej. Come on! Me që klasën e skenografis? Po, me. E jam rrë këtu se na duhet. Unë s'të kom pa në herë ty me dalë me këtë ndorë me prezentu, këtë rikru. E mërë se në shkatrove skenën, po eja këtu, eja, eja. Lëri mërë farat, po eja njerë se doa me të pytë për ditë qka, mërë, qa sa erë dhe shkatrove. Zbojt për kujven nuk bojnë, nuk le njeri asë me punu, asë me omësu. Ashtu, pëse qëfar ndjek ti? Unë ndjek horoskopin dhe fatin tem. A, jo, qëfar studime është ndjek? A, elat nëns, elat babs. Ore, qa shkollet bën? A, ku, ku, lartë joftë. Nuk shkojnë shkollën? Nuk shka shkollë, a dhe pa shkollë? Sja vlenë më i gjemë me shku në shkollë. Sja vlenë më i gjemë. Po si mërë si avlen? Po si avlen me shku në shkollë. A du të me i pagu lek shtetit? Po. Po na që i shkojmë, pëse s'na pagu shtetit lek na? Hajde, logik, hajde, si kësha me ndukëtëm. Nuk bëhet këtë vend. Nuk bëhet. Do ikin Francë. E ndave mëndje, ndo me thamë? Po, e ndave, do ikin Francë. Në Francë? Po, po. Qa do bësh në Francë? Një parukeri halal. Parukeri qarma? Parukeri halal. Bëjtojmë, ka që rejlat, së ondulacionet. Që, sigur, 10 vetë në ditë marë. Nga 1 euro, 10 euro. A ti falë kujtë? Në thasë se paske rritë pazarin nga 10 euro së cili edhe... Jo, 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 një mirë. Dë gjotë, gjotë, anje, se unë e di që ti nuk kërkon shumë nga jeta, por po të shohësh pak rrethe për qarkë, dhe kuptosh që të gjithë këtatë sukses, shmet janë të mirë shkolluar, more. Kanë rrejtë maj zemën? Kush ma? Jorë spifje? Qa po të kërë? Që, Bill Gatesi, la shkollën, u bë miliarder. Tika, Steve Jobsi, la shkollën, u ba miliarder. Van Damme, la shkollën, të kojt bleonin. Edhe kuj Facebookut, Mark Zuckerbergu, la shkollën, u ba miliarder. Po që se kësha me ndu, në ti do me thënë, po ri pa shkollë që të bësh miliarder. Miliard të di, po darë janë ba, është sigur. Po ndrejtër. Kemi dyshime, asë ne për këtë. Nuk bëhet këtë venja, do ikin Danimark. Një sekundë mërë se sa the që do ikësh në France, ledhe Francën. Zbohet asë Franca. Edhe, do ikësh në Danimark? Do ikin Danimark. Unë Danimark, që do bësh? I parkim privat. Sigur, latë vetë në ditë marë. Nga 1 euro, latë euro. O t'i falë kujtë? Asë kush, asë kush. I falë? Ja, serios dishgiri, unë nuk njohë njëri tjetër përveç teje që nuk e do shkollën. Nuk është të Si mërë si a vlenë, po po po... O e kom provu, më i dhemë... E ke provuar? Një, e njësa jërë me korespondentë. Ja shtetit të? Jo më i tu. Këtu, me korespondentë? Po. Si më? Po, e kisim lënë, unë dhe i tjoja leket me e-mail. Po? Ata dhe më tjonin diplomen me post. Unë harrova pasordin e e-mailit, ata më harron mua, i uaj më i mirë. Si a vleka. Dëgjo, po së shethënë që duhet bësh shkollë se zbënë privat, mund Po si a vlen më i gjem asë në shtetë? Po përse si a vlen në shtetë? Po me e ba shkollën në shtetë nuk gjem punë në shtetë me dhërë në privatë. Me e ba shkollën privatë nuk gjem punë në privatë, jo la me gjetë në shtetë. Me e ba shkollën e shtetit gjem asë në shtetë, asë në privatë, po vare më i lesë një për i ba shkollën. Kish nuk ja vlen. Po prane më... Prane ella rinia është e mëllën vetë veti, se nuk ka të arlë me. Ordra? Shka të arlë me maj... Nuk atë arlë me? Shka të arlë me rinia? Rinia? E mbyllur? Në mbyllur në vetë veti. Ora, ke parë këtë rinin këtu në Tirantë, apo se ke parë? Ke vajtë njërë nga bloku, e ke parë se sa gjallërojnë? Jo, s'kam shku. Shko njërë, shifë që bëhet, hapi sytë njërë ndi. Po s'ja vlenë maj gjemë me shku dhe bloku. Po shko njëherë, shko, shko. Po s'ja vlenë maj gjemë. Let porla. A durojt kush? Jo.
Po zë, ato pallatit e një altë aty në blok nuk qërkullon ajeri më gjemë. Pas ke patë pallatit. Po, ty e banë porlën pinë kave, kur vjene ke porlën po aty. Kërkon vend parkimi thu porlës, mbrit tu që aty në parkim. Parkon e merë porlën për dore, shkon një kallë. I erë kështë e morë porlë, makinën e i shoku tem, i kështë e patentën porlës. E kuptova. Edhe, nuk ja vlen domethënë, nëse ti mendje shkencëtari ke përfundimisht të di se ku i gjen këto. Shkencëtarët, shkencëtarët ja fusin kohë dhe se janë koha nuk mund të nalen thos shkencëtarët. Nalet që kemë te. A vash mund të thësh ligj fizike, nuk e thyen dot ti ligjin e fizikës. Se këtu është? Po kështu është. Po atëherë për çfarë po lovë nëna me bashkëtet? Hajde më bëjmë fizik. Bëjmë fizik e nuk i thyen ligjit kërkush. Se të lodhë nëne me hymë bashkimi evropian. Hajde më hymë fizik. Hajde mendje, hajde. Çka ke? Si e mirë? Mirë? Sa herë them gjonat menshe më dhemi në krytë. Se di, po kam përshtimin që është një sinjal nga i lartë, që ti duhet shkosh në shkollë, të fillosh të mësosh. Që mos të dhëmbi koka nga mënçuria madhe që jo, ke këtu. Jo, më zemën jo. Ky është sinjal nga i lartë që mos u bësh shumë i menshëm, se të lësh budollë. Ashtu, ha?